Rreth 150 kuintal fasule bardh në zonën e Maliqit kanë mbetur stok nëpër magazina. Kultura e fasules krenare nuk po shitet, ndërsa në treg ka hyrë fasulja importuar nga Kazakistani, e cila është e ngjashme me fasulen e vendit, por nuk ka të njëjtat vlera ushqimore. Për grumbulluesit dhe fermerët e zonës, ky vit ka qenë i vështirë për shkak të rritjes së kostos dhe mungesës së tregut. Çmimi i fasulës së Maliqit me shumicë është 250 lek kilogrami, ndërsa fasulja importit hynë në treg me 200 lek kilogrami, duke konkuruar ndjeshëm produkti vendas. Po thonë që ka hyrë një fasule tjetër nga jashtë, nga Kazakistani, edhe preferohet ajo se ka çmim të ulët. Në cilësi, kjo në përgjithësi shumica shkonte në Kosovë. Mirë po si vjet ka rënë kërkesa, pa për cilësi nuk arrihet, e shumë e mirë. Po në qoftë se nuk ka shitje, do të thotë që vitin, këtë vit që jemi nuk do mbjellin. Po 100% e dëmton fermerin. Fermeri në qoftë se vjet kishte mbjell tazem, supozojmë 22 lyme dhe si vjet pa shitje, besoj se në gjysmë për gjysmë do ta uli numrin e sipërfaqes që kishte të mbjell. Shumë. Pastaj kjo dëmton edhe neve si punëtorë dhe se dhe neve në qovë se nuk kemi punë me këtë mbajmë familjen, mbajmë fëmit. Problem është tregu, da që për mollën, falimentoj, për i presim për dru, ashtu, gruri, për ashtu, një moment shitet, pasaj, mbetet, një kosisht fasulja, mbeti për tokë. Shefi i sektorit të bujqësisë në bashkinë e Maliqit, Arben Dulellari, tha se problemi qëndron tek vetë grumbulluesit dhe fermerët, të cilët e mbajnë produktin të bllokuar në vjesht me qëllim që ta shesin atë më shtrenjt në dimër. Ka qenë çmime goxha të mira për fermerët, por dikush ka preferuar që ta mbajnë për një kohë më të gjatë për të përfituar më shumë. Realisht tregtarët janë më të pak në numër edhe gjejnë atë gjunë e komunikimit dhe të marveshjes me distyre gjejnë më letë dhe fasulen e importit e shesin e reklamojnë si ku është fasule vendase autoktone e zonës fushës Maliqit e fshatrave Tormanit e Pojanit e Meradhë. Zona e Maliqit është një nga kultivuesit më të mëdhej në vend të kulturës së fasules. Vetëm në fshatin Pojan, mbillen rreth 70 hektar në vit me këtë kulturë bujqësore.